تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia i takojmë vetëm Allahut. Ata e falenderojmë, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Ka u dëzon Allahu nuk ka kush që e dëvjon, dhe ka e dëvjon Allahu nuk ka kush që u dëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, i zgjeduri dhe i dashur i tij, dhe besniku për shpalljen e tij, salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij. Fjala më e mirë, fjala më e vërtet është fjala e Allahut. Rruga më e mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjërat më të këqija janë shpikjet në fe. Secila shpikje është bidat, secili bidat është devijim, dhe secili devijim është në zjarr. Robit e Allahut, kemi hyrë në 10 ditë të bekuara, të cilat janë ditët më të dëshme dhe më të mëdha. Allahu i ka madhruar këto ditë, i ka nderuar dhe e ka ngritur pozitën e tyre. Prandaj, i ka hije besimtarit që t'i nderoj dhe t'i madhruaj ato. Allahu i lartësuar, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, fa innaha min taqwa al-qulub. Po, kështu është, ndërsa kush madhron shenjat e fesë Allahut, kush i madhron simbolet e fesë Allahut, tregon për kushtimin e zemrës së tij. Madhro atë që ka madhruar Zoti yt, duaj atë që e do Allahu, gëzohu me të mirat e Allahut. Allahu e ka ngritur vlerën e këtyre ditëve dhe është betuar për to në librin e tij, wal fajri wal layalin ashr. Betohen për muskun e agimit dhe për 10 netët. Abdullah ibn Abbas dhe djetarë të tjetë të tefsirit, thonë, ato janë 10 ditët e para të muajit Dhulhijhe. Djetarët e islamit kanë mendime të ndryshme, se cilat janë më të vlefshme. A janë 10 ditët e para të Dhulhijhes, apo 10 të fundit të Ramazanit. Mendimi më i saktë në këtë është mendimi djetarëve më të mëdhenj, se 10 ditët e para të Dhulhijhes janë ditët më të mira të vitit në përgjithësi, kurse 10 netët e fundit të Ramazanit janë netët më të vlefshme të vitit në përgjithësi. Në 10 ditët e Dhulhijhes bën pjesë dita e Arafatit, e cila është mbreti i ditëve dhe dita më e mirë në të cilën vjen dielli. Por për Allahut, gjendemi në një sezon të bekuar dhe një mejkan madhështor të adhurimit. Muslimani duhet ta njohë rëndësinë e këtij sezoni dhe të kujdeset për të në mënyrën më të mirë. Nuk bën t'i kalojnë këto ditë treguara dhe këto orë të shtrenjta kot dhe t'i humbë pa përfitim, e më pas të pendohet kur nuk ka dobi pendimi. Është transmetuar në disa hadithe nga pejgamberi ynë sallallahu aleyhi wa sallem, nxitja për vepra të mira në 10 ditët e para të Dhulhijhes, dhe është përmendur shpërblimi i madh i veprave tek Allahu në këto ditë. Në Sahihun e Buhariut dhe në libra të tjerë,
transmitted by Abdullah ibn Abbas, رضي الله عنهما, سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Nuka dit, kur vetrat e mira janë më të dashura tek Allahu, se sa në këto 10 ditë. Qalu ya Rasulallah, wala al-jihadu fi sabilillah. Than, o i dërguar i Allahut, as lufta në rrugën e Allahut. Ai tha, wala al-jihadu fi sabilillah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, falam yarji' min dhalika bi shay. As lufta në rrugën e Allahut, me përjashtim të dikujt që del me shpirtin dhe pasurinë e tij, dhe nuk kthehet me asgjë prej tyre. O vëllezër besimtar, kjo fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është e përgjithshme dhe i përfshin të gjitha veprat e mira, ibadetet e pastra dhe llojet e ndryshme të afrimit tek Allahu. Nuk veçohet ndonjë adhurim i caktuar. Por robi duhet të përpiqet në këto ditë me të gjitha veprat e mira dhe ibadetet e ndryshme. Më e madhja me të cilën robi afrohet Allahut është kryerja obligimeve, kurse obligimi më i madh është namazi. Në hadith kutsi, Zotë ju imi lartësuar thot, ma të karrabe i leja abdi bishejin, e habbe i leja min me fëtëratu hu alej. Wa ma jezalu abdi e të karrabu i leja bin në wafili hatta u hibbe. Nuk ma afrohet robi, më ndër një gjamë të dashu për mua, sa jo që ja kam bërë obligim. Pastaj robi vazhdojnë të ma afrohet me nafile, deri sa unë të dua. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده الذي يبطش بها ورجله التي يمشي بها أتهر كنت دوا أتهر بهم دجيمي تي متسيلن أي دجون شكيمي تي متسيلن شكون دورا تي متسيلن أي بريك ذكامبا تي متسيلن أت ذفت الله إلى تسور وإن سألني لأعطينا wala in ista'adhani la u'idhanna. Nëse më lutet dhe më kërkon diçka, unë do t'ja jap, dhe nëse strehohet tek unë do ta mbroj. Çka i veçon këto 10 ditë është fakti se në të tubohen të gjitha llojet e adhurimeve, që nuk ndodh në ndonjë ditë tjetër. Në këto ditë të bekuara mlidhen namazi, zakati, agjërimi, haxhi në shtëpinë e Allahut, kurbani dhe ibadetet të tjera. Nuk ka mundësi të mblidhen të gjitha këto ibadete në ditë tjera përveç këtyre 10 ditëve. Prandaj i ka hije muslimanit në këto ditë që të shfaqet para Allahut me mirësi. Nxitimi në xhami dhe ardhja për namaz herët me qetësi, dinjitet dhe nder, duke e lexuar librin Allahut, duke e përmendur Allahun, duke mos i undar istighfarit, kryerja e namazeve të obliguara në kohën e vetë me xhamat, kujdesi për sunetet e rregullta dhe namazet të tjera punëtare, përmendja Allahut duke i pushtuar rëndësi falënderimit, hamdit, tesbihut, lartësimit Allahut, tehlilit, fjalës së tauhidit, fjalës la ilahe illallah, tekbirit, madhrimit Allahut dhe llojet të tjera të dhikrit, përmendjes Allahut. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në kam zitur për këta në 10 ditët e para të dhulhijqës dhe ka thamë fe ekthiru fihinne minët tehlili wa tekbiri wa tahmil. Rashtoni në to tehlilin, fjallin la ilaha illallah, tekbirin, fjallin Allahu Akbar dhe tahmil ose hamdin, fjallin alhamdulillah. O Robert Allahu, një prej veprave të mira që është mirë të shtohet në këto ditë është agjërimi. Transmetohet në Musnad Imam Ahmedit nga Abu Umama al-Bahili radiallahu anhu këtë thamë: tash, ja Rasulallah, akhbirni bi amelin ju të khilun il gjennet. O i dërguari Allahut, më tregoj një vepër e cila do të më fusë në gjennet. A i tha, alejke bis saum, fa inna hu la mithle lehu. Pra, ka ku pas agjerimit nga se nuk ka si aji. Agjerimi është mbrojtje, e mbron robin nga zemrimi Allahut dhe nga dënimi i tij. Me të robin mbrohet nga mëkatet e gjinahet. Në këto 10 ditë të bekuara, preferohet shtimi të gjitha llojeve të sadakave, bamirësia, përforcimi i lidhjeve familjare dhe çdo lloj i veprave të mira. Ndër veprat më të mira në këto 10 ditë është thënia e kurbanit në ditën e Bajramit, e cila është dita e 10 prej këtyre ditëve, duke synuar afrimin tek Allahu
dhe fitimin e shpërblimit të ti. Haxhilerët në Mekë i thelin dhuratat e tyre dhe muslimanët në se cilin vend i afrohen Allahut me thelin e kurbaneve të tyre. Por robër të Allahut, në sahihun e muslimit është transmituar se pejgamberi ynë sallallahu aleyhi wa sallam ka thënë idha dakhalat al-'ashr wa arada ahadukum an yudhahi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Kur të hynë 10 ditët dhe dikush prej jush ka mbërmend të bëj kurban, atëherë let mos heq diçka nga qimet dhe lëkura e tij. Në transmetim tjetër, idha ra'aytum hilala bil hijja wa arada ahadukum an yudhahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Kur ta shihni hënën e dhulhijxhës dhe ndonjë prej jush ka mbërmend të bëj kurban, atëherë let ndalet nga prerja e qimeve dhe thonjve. Në një transmetim kemi urdhë për të ndalur, dhe në transmetimin tjetër kemi ndalesë për prerje, shkulje ose heqje të qimeve, lëkurës ose thonjve. Në tekstet e shëriatit, kur përmendet një urdhë, kjo në esencë do të thotë se ajo është çështje farz. Dhe kur përmendet një ndalesë, kjo në bazë do të thotë se ajo është haram. Prandaj kush e ka ndërmend të thejë kurban, nuk bën të presë ose të heqë diçka prej qimeve, flokëve, lëkurës ose thonjve të tij. Kjo dispozit është e veçantë për atë që thërë dhe nuk i përfshin gruan, fëmijët dhe antarët e tjerë familjes të tij, për cilët ai e pret kurbanin. Kjo dispozit nuk e përfshin as personin të cilit i është lënë si detyrë ta thërë kurbanin, dhe kurbanin nuk është i tij për një dikujt tjetër. Dietarët thonë se urtësia e kësaj norme të shariatit është se njeriu që bën kurban i nxjerr haxhiut në disa vepra të haxhit. Prandaj, Allahu i lartësuar ja ka bërë ligj që ky njeri të jetë i ngjashëm me haxhilerët edhe në disa ndalesa. Në këtë mënyrë, të gjithë muslimanët, haxhilerët dhe jo haxhilerët, vazhdojnë të jenë në lidhje me Allahun e lartësuar, duke i madhruar simbolet e fesë Allahut, duke vepruar në bindje ndaj urdhrave të Allahut, duke u larguar prej asaj që e ka ndaluar Allahu, dhe duke shpresuar të gjithë mëshirën e Allahut, duke shpresuar të gjithë mëshirën e Allahut dhe duke u friksuar prej dënimit të tij. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Pra kështu është, ndërsa kush i madhron simbolet e fesë Allahut, tregon për kushtimin e zemrës së tij. Allahu më bekoft mua dhe ju me Kur'anin të snik dhe na bëft të dobishëm çdo ajet dhe përkujtimet më të. I them këto fjalë dhe kërkoj falje tek Allahu për mua, për ju dhe për të gjithë muslimanët në vëso më kapë dhe gjuna, kërkoni falje të kabahu që a i kjo falë, me të vërtet, a i është falës dhe mëshirues. Alhamdulillahi ala ihsani, wa shukru lehu ala taufiqihi wa mtinani. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أجد لبدي أتكون الله تبرمي سيدة في تجيب أفل الدريمة يا دريكور ماتي فرسوك سوكسيز فرسوك انتي بش مجد نوكا تابروا تدريت فرس الله تنيا بي بيتم بي باستم غبشتور ورتكري dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut dhe thirrës për në udhëzim dhe drejtësi. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për të, për familjen dhe shokët e tij në përgjithësi. O robër të Allahut, kini frikë Allahun dhe ruhun i dënimit të tij. Në këtë kohë është mirë të rikujtojmë se haxhi është një prej obligimeve të Islamit dhe një prej shtyllave kryesore të fesë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إسلام دكتور بفس شتيلة دشمية سنوكا تابروار تدريت بس الله بس محمد نشت بربواري الله فاليا نماز ذانيا زكاة أجرين رمضان بحجي بزيتا كابس Haxhi është obligim për secilin musliman dhe muslimane një herë në jetë. Nëse bëhet më shumë se një herë, ajo është nafile. Siç ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam,
kush nuk e ka kryer haxhin, e ka obligim të nxitoj, forsa t'i jepet mundësia, nga se nuk e di se çfarë mund t'i ndodhë në të ardhmen. Në haxh falen gabimet dhe shlyhen gjunahet. Me haxh robrit lirohen nga robria e zjarrit, të xhehenemit. Në ditën e Arafatit, lirohen numrat shumë muslimanëve prej zjarrit të xhehenemit, që nuk i di askush pos Allahut. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wal hajju al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah." Haxhi i pranuar nuk ka shpërbim tjetër pos xhenetit. Dhe ka thënë, "Men hajja falam yarfudh wa lam yafsuq, raja'a min dhunubihi ka yawmi waladathu ummu." Kush bën haxh dhe në të nuk flet nga fëqia dhe nuk bën mëkate, kthehet prej mëkateve të tij si ditën që e ka lindur nana. Kush ka dëshirë për haxh dhe nuk janë plotësuar kushtet, ose ka ndonjë pengesë për të bërë haxh, le ta di se shpërbimi vjen për një jetë e mirë. Mirësia e Allahut është e gjerë dhe madhështore. Elusim Allahun të na nderoj të gjithë ne dhe të na drejtoj që në adhurim dhe bindje ndaj tij, dhe të na mundsoj ta bëjmë atë që na afron tek ai. Elusim Allahun të na përmirësoj gjendjen tonë në tërësi dhe na udhëzoj për tek ai në rrugën e drejtë. O Allah, na i pranoj veprat e mira, me të vërtet ti je gjithë dëgjuesi, gjithë dishmi, na fal ne, me të vërtet ti je fatës dhe i gjithë mëshirshëm. O Zotë ynë, na jep të mira në dunja, të mira në ahiret, dhe na mbrojt nga dënimi i zjarrit. Dërgoni salavat dhe selam, Allahu i ruajt, për Muhammedin të dërguarin e Allahut, si që ka udhëruar Allahu në librin e tij, dhe ka thënë, inna Allahu wa melaikatahu yusalluna ala an-nabi, ja e juha të dhime amenu, sallu alaihi wa sallimu të slima, vërtet Allahu e bekon të dërguarin, dhe me lajket e ti lutën për të, o ju që keni besuar, lutën i për ata dhe përshëndetën i me selam, dhe ka thëmë për nga meri sallallahu alaihi wa sallam, men salla alaihi salatën, sallallahu alaihi biha ashra, kush më dërgon mua një salavat, Allahu ati jeb salavat djetë herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون، وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.